Marrëdhënia mes Evropës dhe Shqipërisë artikulohet më së miri në shembjen e murit mes gjermanëve dhe shqiptarëve. Gjermanët dhe shqiptarët janë dy popull që i lidh rrëzimi i murit. Për shqiptarët, kjo mori një trajt që i tekalon caqit e kalimit të murit fizik të ambasadave apo telave me gjëmbat kufive. Dhe ashtu si që lidhi të dy Gjermanit, edhe shembja murit ton lidh Shqipërinë në fakt me Evropën. Sepse Evropën, ne shqiptarët e lexojmë si kohën e bashkimit. Me rrëzimin e murit, Gjermanët bashkuan jo thjesht Gjermaninë, por filluan bashkimin e Evropës. Por që Europa të jetë e bashkuar, nuk mjafton vetëm zhdukja kufive, por është e domosdoshme shembja e mureve të panatyrshëm. Ne shqiptarët kemi arritur ta lexojmë murin drejt. Është kjo që na shtyn të vijojmë në rrugën tonë drejt bashkimit evropian. Dhe jemi të ndërgjegjshëm që ende pas 25 vjetësh kemi shumë për të bërë që të shëmbim murin tonë ndarës nga Evropa. Se kur mund vendoset për hapjen e bisedimeve për anëtarësim, këtë nuk mund t'ju a them sot, fatkeqësisht, vendimtar për nisjen e tyre është përparimi konkret i Shqipërisë në zbatimin e mëtejshëm të agjendës reformave, sidomos në fushën e shtetit ligjor. Këto reforma janë në fundit në interesin e Shqipërisë. Shqipëria e ka pra vetë në dorë që të përcaktoj vetë tempin e procesit për afrimit me BE-n, në luftën ndaj korrupsionit dhe krimit të organizuar në reformën e sistemit gjyqësor janë bërë hapa përpara. Me gjithë reformat dhe hapa që ka bërë Shqipëria, mbetet ende shumë punë për të bërë. Dhe këtë e tregon dhe progres raporti i fundit i Komisionit Evropian. Prandaj shpresoj që partitë politike në të ardhmen për zbatimin e reformave të bashkëpunojnë në mënyrë konstruktive. Pasi qëllimi është i përbashkët, anëtarësimi në Bashkimin Evropian. Punoni të gjithë së bashku për këtë qëllim. Dihet që një rrugë e vështirë mund përballohet më mirë duke bashkuar forcat. Demokracia ushqehet nga debati për idenë më të mirë. Por në të njëjtën kohë kur bëhet fjalë për të përcaktuar kursin e zhvillimit të vendit, është e domosdoshme të bashkëpunohet në mënyrë konstruktive dhe të ndershme me kundërshtarin politik. Dhe debatet janë pjesë e jetës parlamentare dhe jo jashtë.